Më datë 20, thanë, datë 20 në kokë erdhe. Ose kisha mendjen fare, kur morën lavamanin, frigoriferin, lavatrice, të shu qërë bëhe shuse, në përgjumë për ekimin, ora 3 gjysë, ata dang, dang, dang në të. Iran, dhe e uzjo. Në shumë 3 gjysë, mora se li vjenë orën 8, thesh. U ktheva nga krau tjetër, kur ata bam, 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 vetë Abdelën, më dha një letër në dorë, po lexoja letër, kur shikoj morën kaltukur. Uj, për barimi. Për kashi, 20 erë ne ke thënë këtë mua, për 20 erë ne ke thënë këtë mua betë. Djalit mos i do t'ja thuash, djalit, palere. Puna për e kimi se djalit do t'ja themu që e lasht të shpinda. Më ndroj njërë kanali, veri njërë nga sportet, se për shikojmë lajmet vetëm. Veri njërë nga sportet, për të. Rap ke vënë bashkë. Jo, una. Jo. Një mishe vura që bingo, se mos zemë nëjmë 15 milion, që të pak të në të marim lavamani, lavatrice, frigoriferi, se mbetim qurë. Po, që e vrejt me një vëgjat të defë këtë, është mos e vrejt me një fare se ata të përmarimit nuk kanë qartë të bëngë. Jo, jo, jo. Policia pare, se ata të fusi në fugone dhe të bëjnë në daullë, atyre s'ke që bëngë. E shakë se mundë, se shpunë. A do të thua, shakë, so, idealit që këshu, këshu më ndodhi dhe... Po jo, të do t'ja themate, po se shpunë aktu ishtë anë një vërë. Po dala punë e shpisë është po se vetëm punë e shpisë është. Tani, në përpunë e shpisë në rrimë dhe 3-4 muaj, në juve të 4 bashkë betë, kjo ma betë. Po, të rrimë bashkë. Në të të? Në të rrimë këtë? Në bashkë, ja 3-4 muaj, se... Më të rrimë dhe 4 veta këtu në kënë shpia ime. Të rrimë, më pëse qërë ka? Lema që zdodoj djali njerë, pa kujti thua ti? Shikot, kjo për shke, o ti do gatuash aty, se li do laj, mire, mine. Jore, u të Pasta të shkeja ti do regulohem, i ti... Kimi? Ose vri me njën fare, ore më ke mua, ti lere që thot a i shkeja... Kimi? Më duke se e pas ke si pa qefti, po ne nga ali e bema dhe pa se s'pe me për qefti. Më së shpuna atë ashtë, po katër... Katër bura atë ashtë i shpi, më vjen kej dhe mua... Katër bura në zdo, dhe o bem shpi pa fshiri ju vetë. Ne se ne të mendohu si t'ja thuash djalit atë e bejë... Mi më do t'ja thim djalit, u shkejt ashtë... Po ashtë... Si Mua po mbje. Bobo Seli. Seli. Gjimi, bere foli tipi qafë, se është djali. Po foli ose s'disht ti them të lutem, po them. Si më djali ten të mërë ty e tim tasë, më qartë i them, po thoi e altroq. Po ne po ne ma ne ma të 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 Dhe gjonë poli, poli jam. E ma poli? Ajde lartë, ajde se është këtej Gjagji Defka, ajde. Minë më bravën, pëse e ka ndruar këtë? Bravën ka ndruar këtë, më pjete njërë. Bravën, më të pëse e ka ndruar, bravën. Po që bravën, më? Po që la thosë, është e bravën. Po bravën, ja ka marë policia qelë, sa të thojë, më qarë bravën, ka ndruar bravën. Pa të i morën të shpinë, këto të bravën. E më mirë se e morën veshtë. Po thojë, al trojë gjallit. Po folio ti dy lafa të bërë. Dhe gjono, Seli. Po ashtu, ajde në gjitu një lartë, ajde, ajde dhe sjarojme i këtu, ajde. Bo, bo. Ha, ajde, ajde. Dhe gjot ashtë, ti mos bej as ge kas me kështriju këtu të ashtë si kur të ka rentensioni, se sjaroj unë qëkit, ja vash, ava. A mos i të shtrije, ti jem të reziti, po le ati thot djali, që qaj i ndodhi, qarë. A tu a fare gjithë mon këshu, ti po le, o të shtrije, ta regullojmë, dashë se të na ikit. Ajde më bira, ajde. Ka bëni? Poli, si e vëra, e më baba, Gjagjigimi? Si e du bëfshë, mirë ke qenë. Po ishë aty në shpia 10 minuta, provo Chelsea, provo Chelsea, sape dera, thashu. Qikoj brav tjetër. Si me e mirë kjo bravere, se me. Pate që e ndrova apo kotë. Po jo, po s'kisha shbenja, qërë do mërë, është ndrova bravë. Si ishë për të shtyrë kohën, pra ndaj... E mirë, ma i pak Chelsea në motë, vede 2 sekonda edhe 2 prapë. E? Chelsea në motë të shkoj 2 sekonda, se jam nga puna. Sekonda të shkoja unë në shpije dhe do vi prapë me që... Qarë më do të vesh në banjë ti më? Po ja, më ku e ke banjë në urdro... Re, po lero ka punë dhe veta të... Po shatë ti mërë tu apë... Qo të pushtoj unë... Kale qa punë e ka... Po se... Rica këte se mirë, do e mi se nga kaftuar gjatë gjikimi, pa ndaj se... Po e be shumë mirë, po të shkoja 2 sekonda, se unë... Unë fakt se kisha menduar fare, do aja buke dhe do flia. Po foja më djallit. Shkoj e 3 sekonda se jam... Po foja më djallit, bro. Po e më ti tu ap, vetëm thoja, thoja. Lare mërë të ashtë i qonë a bajnë nëjnë për të ngrana. E më qonë dhe ti kërna, nga ka ardhur një mjerë në shpidhe, se jem bajtë me tërë të mirat. Po qonë, në ziri gjerat nga frigoriferit është. Ashtë ti o bej gjerat a mam, o mos i bej fare se më qmende mua qo, po të sem ben a buke. Po të ndimoj unë, gjargjimi Një legjith më më, a i të gatuaj më, të ka ardhë në shpitë, një të dorikë, nësër më i thashë, ore ti do t'i beshtë të tëra, më gjeze, dreke, darke, tëra, ti të fushati,
Ore, më fal. Po ta them trosh. Se s'po marrvesh. Më fol se nuk marrvesh. Sot tek ne erdhi për mbari. Dhe shtëpia jon është tek ata. Duke mbaj dot me këtë brengsin. Vetëm mobiljet këto gjërat kanë marrë, mos e vri mend një shtëpi aty është. Edhe bravo që shihni gjëra. E kupton Mordi. Ira të fik. Ej. Jo, mo, jo, jo, ej. Ju mos sillni batanie sa ta ta ethë krevatu këtë se. Çu është e gjumi? Të thashë ku ku tjetër se gjumi. Nuk ka gjë ti fare. Hajde, hajde me papit. Keni batanie mo ti. Po çe mo i ka dhënë të fik. Ja me. Opa. Ja. Ja dhe kjo kështu. Dhe kështu fle dhe lart. Batanie në poli.